Unë jam Julin Xhani, studioj në shkollën Fanstilian Noli në Tiranë. Unë jam Erin Kërçiko, studioj në shkollën Fanstilian Noli në përsëri në Tiranë. Në projektin tonë, ne shkuam në qendrën të qëndrojmë së bashku, e cila ndaj në dy pjesë. Pjesën e parë ishin të moshuar të cilët ishin të braktisur dhe pa shtëpi. Në pjesën tjetër ishin njerëz, fëmijë me tëmeta mendore, autik ose me sindrom Down. Shkuam aty dhe kaluam një orë, i dhuram dhe disa nga lodrat të cilët ne nuk i përdorim më. Ato lumturuan shumë dhe ne kaluam një kohë shumë të mrekullueshme me ta. Pas këtij projekti, unë ndërsisova më shumë mbi jetën e të cilët bënin këta fëmijë. Nuk e dija që kishte edhe kështu lloj fëmijësh. Prandaj që këtë jetotje kam një përshtypje tjetër për këta fëmijë. Edhe unë, si kushërim, ndihem ndryshe pasi vizituam ato fëmijë, pasi e kuptova që ato nuk janë shumë ndryshe nga ne, vetëm se nuk i kanë të gjitha aftësitë që ka një person normal.